e deputet kam dalë nga burgu politik i Ilir Metës. Pra njëra nga brinjët e Trekançit të Bermudës, ortaku i Sali Berishës, ka urdhëruar... Pse e futu Ilir Metës? Pse keni thënë shpe? Pse më të lutem, më shpjego këtë. Ka urdhëruar prokurorinë politike... Si e vërteton këtë? Po e vërtetojmë. Ja po të vërtetoj, se gjykata në fund e vendosi. Pushim, çështjes penale për mungesë provash. Po jo, Ilir Meta ç'lidhje ka këtu? Ilir Meta urdhëroi prokurorinë politike sot. Jo, do ta vërtetosh. Ta vërtetoj pra. Ilir Meta me 26 shtator të vitit 2000 erdhi në Tropojë. Po. Dhe ju drejtuat tropojanëve. Ka marrë nëntor apo të shtator? Shtator. Po ajo ngjarja 28 nëntorit? 28 nëntorit është pas shtatorit që më fajsoi mua Ilir Meta. Po në fakt ju ishit e angazhuar me ato që sulmuan komisariatin dhe gjykatat? Unë sekretar i Partisë Demokratike të Tropojës. Po. Dhe dëshmitarit janë aty, gjithçka kam bërë gjithçka të mundur që të mos ketë përplasje, dhe Ilir Meta dha urdhër zotëri. E ka akuzuar zoti Berisha me zë dhe me figurë, audio dhe video. Thot terroristi Ilir Meta dha urdhër të qellohet mbi demonstruesit paqësorë gjimnazistë në Tropoj. Pra u vra demokrati Sylusha. Berisha thot, ka thënë dhe gjëra të tjera, ka thënë dhe që Azerbajdani e vrau Fatostan dhe s'doli ashtu. Po demokrati Sylusha jo vrar zotëri, dhe u plagosen 10 gjimnazistë. U sulmua komisariati, zoti Akli? Po, u sulmua komisariati. Por unë shkova në burg, zotëri. Jo. Dhe u akuzova për organizator. Ndalojmë pak tu, tani, kur sulmohet një institucion shtetëror, policia dhe prokuroria... Do t'i gjerë dokumentat. Gjykata thot, arrestimi është i paligjshëm. Jo, e ndaj këtë. Për gjithë ata që na ndjekin, që ta sqaroj. U sulmua komisariati, prokuroria dhe gjykatat. Me armë. Po. Tani, turma, njerëzit nga turma ndulën të armatorë sot dhe sulmuan. Jo me urdhë të s'kan haklejt. Po jo, këtu e ndajmë pra, këtu këtë po them. Ju nuk keni lidhje me sulmin. Këtë e duke thënë. Absolutisht. Dhe unë bëra përpjekje për ta shmangur sulmin. Pse pasaj të arrestuar? Se u akuzova unë, sekretari i Partisë Demokratike të Tropojës, u akuzova publikisht nga zoti Ilir Meta, dhe u arrestova në mënyrën me barbare, as Gestapoja Hitlerit, në orën 2 mesnatës, pa urdhër të arrestit zotëri. Pra në shkele flagrante të kushtetutit e të kodit procedurës penale. E merë në shtëpi dhe zbathur dhe zveshur nga Tropoja në Tiranë, i shtrirë në dyshemene e mikropuzit të policisë me qindra makina dhe autoblindat policie, duke më qëllur me qytë automatike, duke më djekur me cigare dhe duke më shkullur, thonë zotëri. Dhe për arrestimin tim ka protestuar të gjitha organizatat prestigjioze të drejtat të njerëzit, deri te Amnesty International, OSBE, ODHIR, Departamenti Amerikan i Shtetit. Dhe në polici. Jo, po pse lidhi vetëm me Ilir Metën, se kjo është shumë e rëndë. Ilir Meta është kryeministri, po zotëri. Po jo, po merri deklaratat e kryeministit. Merri deklaratat. Kriminalët janë s'kan hakle thot. Merri deklaratat e 26 shtatorit. Sali Berisha me kriminalet e tij të Tropojës. Unë e shpëtova Ilir Metën. Më kërkoi Sali Berisha. Me 26 shtator, situata i doli jashtë kontrollit. Ai erdhi të provokon të popullin e Tropojës dhe tha pastaj kam marrë të bisedoj si burri me burrin, si Rizaçi Roma me Baramçurin. Dhe unë nxora Ilir Metën nga Tropoja. Aty e tha ai takimi që të takimi. Sigurisht pra, ai provokoi popullin e Tropojës. Thuaj edhe një herë këtë lutem këtë me Baramçurin. Kam marrë të flas si burri me burrin, si Rizaçi Roma me Baramçurin. Ngritje të dy gishtat lart. Në detyrën e kryeministit. Në detyrën e kryeministit, sigurisht. Edhe Berisha ka ardhur në 97 në Tropojë. Dhe ka mbet ngurore. Ja, prit, mos kaloj të Berisha. Do t'i them të gjitha. Jo, po. Tani, a di kush është sforcimi këtu? Asgan, unë të respektoj shumë, po. Mos më kërcëno me fjalën kohë, e do t'i shpjegojmë gjitha. Jo, nuk më shkon mua kërcënimi as me kohë, po. S'më morë vesh. Se 5 minuta e kemi. Thash në mënyrë figurale, mos më kërcëno. Unë do t'jap se shqiptarët kanë nevojë të dinë çfarë ka ndodhur vërtet zotëri. Jo, unë do Aristoteli, filozofi i lashtë, Aristotel thotë, do ta them të vërtetën troç. Edhe sikur gjithë tjenë të nësaj, sepse sapo ajo të prevaloj, ata që kanë kundërshtuar me më shumë forcë, do përpiqen ta marrin. Tani, na regjia më bëjnë një kështu që mund ta heqësh kapelen, sepse e mbulon fytyrën dhe pjesën e syve dhe dukesh mund ta falesh aty. Patjetër. Sepse jo atë mund ta drejtosh logon këtej. Patjetër, ja shumë mirë, po. Sepse të mbulonte syt edhe nuk dilte mirë. Po, shumë mirë. Faleminderit. Zoti Aklaj, edhe njerë mbetemi te pjesa e ngjarjes së rëndë që ju keni kaluar. Pastaj ju arrestuat. Po sigurisht. Dhe ishit te 313. Po e tha. Sa keni ndendur në qeli? Rreth 7 muaj. Jam arrestuar me 21 për në mesnatën 21 janar. Do mbas ngjarje mbas. Po pse kaloi nga 28 nëntori ka ngaluar
2 muaj. Po 28 nëntori ishte ngjarja. Ishte pas 26 shtatorit. Po iku 26 shtatorit, domethënë ngjarja që u sulmua komisariati. Ishte ngjarja dhe pastaj me 21 janar, pra në mesnatën e 21 janarit, me kanë arrestuar. Po pse mbas 2 muaj? Në mënyrën më brutale. Jo, okay, shpjegoj, pse mbas 2 muaj? Ça shpjegimi u kanë dhënë? Shpjegimi ishte pra, sa po të shpjegova. Unë u arrestova në mënyrë të paligjshme. Gjykatja thot në vendimin e saj, arrestimi i Azgan Haklajt. Sa qëndruan në qeli? 7 muaj. Te 330 gjithë. Po arrestimi i Azgan Haklajt është i paligjshëm. Megjithatë, kush ishte gjyqtare? Gjykata nuk kam më emrin, Mimoza nuk më kujtohet. Dhe thot vendimi i gjykatës është për ta lënë në burg. Pra, arrestimi është paligjshëm, por vendimi është për ta lënë në burg. Për hetime. Dhe qeli mua më kanë vizituar zotëri, përfaqësues thash te OSB-u Dirit, Departamentit Amerikan të Shtetit, kryqëzit kushte ndërkombëtar. Kam një pyetje të drejtë për drejtë. A kishit nxitje ju nga zoti Berisha për të krijuar trazira në Tropoj? Asnjëherë. Po pse pati trazira në Tropoj? Asnjëherë. Pse pati? U provokua Tropoja. Nga kush? Po nga Ilir Meta. Ilir Meta dinte. Ilir Meta bëri dekret të gjendën vrasësit e Azemajdarit e vrasësve të Azemajdarit. Pra Ilir Meta dashje pa dashje tregoi se din. Te nuk i tregoi. Atë se tha ty, e tha në miting? E tha disa herë përpara mitingut. Po pra, përpara mitingut. Po, para mitingut e ka thënë disa herë në konferencë për shtyp. Dhe ishte ajo që erdhi në Tropoj. Që u acaruan. Ndari të ngrihesh kundër shtetit. Po, nuk është normale. Acarimi, shiko. Kanuni Lek Dugaxhinit ka preambull saj, shtëpia e shqiptarit është e Zotit dhe e Mekut. Ilir Meta erdhi me 400 trupa zotëri. Vendosi snajperët mbi terracat e tropeanëve. Ishte provokimi? Absolutisht. Po ekspedita në shkimore, nga 26 shtatori e pas. Tropoja ka qenë disa muaj rrethuar zotëri me trupa ushtarake dhe policore të zotit Ilir Meta. Ka qenë shtetet tropeja ndërtim që nuk kanë kaluar shumë vite. Dhe ata kishin një shpresë. Dhe bën me votë. Zgjodhen deputetin e tyre Azgan Haklajt nga burgu zotëri. Tani ma shpjegoj çik këtë historinë e zgjedhjes suaj. Me besuan se i bie që dhe zoti Meta nëse fiton mandatin, precedenti jeni ju. E di këtë? E di unë shumë mirë, po kemi një ndryshim. Zoti Meta është për hajni. Si? Është për hajni, hajdut. Është për vjedhje. Për korrupsion. Për korrupsion ka përdorur pushtetin, me uzurpuar shtetin dhe me pasuruar vetëm dhe gjykata zoti. Po, shiko, akuzat i ka të rënda zoti Meta. Po mirë, po e di gjykatat. Po, mirë, kemi korrekt. Sigurisht e di. Sa shilloj si thoshim ne që ju ishit fajtor e gjykata ishte valli pa fajsh. Unë dola nga burgu. Po? Dola nga burgu? Sepse nuk më manet dot në burg. Dhe ju do të thënë ju morët mandatin për t'ia shpjeguar gjërat në zgjedhjet e vitit vitit 2001, pra. Do të thënë 2001-2005. Në mos gaboj në qershor? Në qershor të vitit 2005 deputet. Por nuk kam qenë thjesht se dola deputet në këtë rast. 2001? 2001-2005, pra. E pra, do në qershor të vitit 2001. 2001, pra. 2001-2005 kam. Dhe ju fituat mandatin duke qenë kandidat në burg. Jo, ishit në Tropoj, në Kukës? Në Tropoj, pra. Në Kukës. Po ishte me votim drejt për drejt. Drejt. Por unë isha kryetari i Partisë Demokratike të Tropojës. Po? Isha nënkryetari i Këshillit të Qarkut Kukës dhe isha kryetar i Këshillit Bashkiak të Tropojës. Ishte dhe kryetar i Këshillit Bashkiak. Dhe kam qenë, pra, nuk e kam nisë librezën unë deputet. Kam qenë ekonomist në po si ishte argumentimi juridik? Në punës të Tropojës, kam qenë përgjegjës kreditin në Bankën Kombëtare Tregtare, kam qenë përgjegjës i administratës bashkisë, kam ushtruar detyrën nënkryetarit bashkisë, pastaj kam themeluar Partinë Demokratike me një grup intelektualesh të shkatruar në 97-ën. Dhe kam lirë gjërën e deputetit të si ishte argumentimi juridik që ju liroheshit pse fituat mandatin? Mund të më shpjegosh këtë? Pse s'maj çdo shtetas që ka moshën 18 vjeç, ka të drejtë të zgjedhet. Sipas Kartës Universale të drejtave të njerëzit. Ndalohet nga e drejta e zgjedhjes. Një person që është i dënuar me vendim forme shprehje ose një person që me një vendim kolegjial të një grupi mjekësh është i smur mendrisht. Tani, ju nuk kishe një vendim të formës prerë? S'kisha një vendim të formës prerë dhe s'kisha as një vendim as shkallës parë. Pra nuk ishte bërgjyqje. Po patur një debat një muaj në për studiet televizive, ka patur një debat midis juristëve, konstitucionalistëve ndryshëm, ai takon si takon dhe kush e mori vendimin për lirimin tuaj? Mori vendimin gjykata. Jo kush, cili gjykata? Gjykata e lartë. Gjykata e lartë ishte precedent. Mori dy vendime.
me lirojnë nga burgu. Po, kjo më kujtoj. Dhe mori vendimin tjetër. Unë shkova në gjyq prap. Gjykata thot. I pafajsh. Ta shpjegoj. Gjykata thot, në qoftë se prokuroria, sepse s'ka prova bindëse, në qoftë se prokuroria ka prova bindëse, ti drejtohet parlamentit për heqjen e imunitetit dhe të vazhdojë hetimi. Unë shkova në gjykatën e lartë. Gjykata e lartë pushoi çështjen penale për mungesë provash. Është marrës me pafajësi. Dhe ata s'kishin asnjë provë. Ndonë se kaluan 4 vite, ndonë se kanë kaluar 20 sa vite dhe prokuroria nuk solli asnjë provë. Me mbajtën në burg dhe me arrestuar në mënyrën më të dhunshme, zotëri. A i kupton ti që në raportet e bashkimit... Keni marrë dëmshmërim? Nuk jam marrë fare më atë mund. Një sekond. Po të takonesh? Gjë du të bësh një gjyq tjetër. Po ta bësh avokatët, po du ta bësh një gjyq tjetër. Shtatë muaj në burg du të marrësh dëmshmërim, zoti Jaki? Sigurisht, pra, kam patur probleme me të mëdha se sa, e marr me çështje më të mëdha se sa me shpërblime. Jo, ajo është një drejta jote, që takon ajo, atë mund ta falësh ti. Sigurisht, tani. Në çast, je marr fare me atë? Fare se marr. Sa fare. Më vjen keq ta them, po je shumë gabim këtu. Tani zotëri. Ti shpjegoj se kemi ngjarje me probleme dhe ngjarje. Jo, më bëri shumë përshtypje kjo dëmshmërimi, se shteti i ka marrë dëmshmërim njerëz se s'ka vajtur në punë dhe e dim. Shteti ka marrë këtë pasurinë kombëtare.